kunnen over het uitvalsje. Mustafa, Kim is blauwen. Dan zit zonen. Elle, Marcelisa, elle una que fiesta, que es un chistapón ya viste. Voy a abrir un tema ese que dios. Zemlo, hleo, gjitha të lunë që në herë. Ah, vale, poxa,
kodi, uani bajt një zare kafe dhe poti. Ai, tá me sirva.
bon besi nëjle. O, me gjaj bali, o, ma qeta ti. Qeta ti, bërë me tjo qetë për tjetë. Ali pas, e shkrita janë zjetë. Bërë bali posha, se gëmë veqë pas ka kishu në. Qaj kishtë u lune O, me të në bale Unë komi me të zoni E me pëmëre paj për ti dishon lune E dhe komëre ti me më filmune Qatër qërëmëre pat jo këm thret u lune E dhe mjerë do kësat muna me qune E dhe të fjogërë posha jetë kanë kruë dëndë e arni posha drajnë ka jenë e ajë pasuaj pa i shpirtin gjenë e tunë e dhe borë që kemë që tor të kinoj nahmenë e hajë i posha që tjerë tjerë dërë tjerë nëndë e duron e dhe hajë mja kone zonë Osimue Ai, di, ari, qikë, buke, në
ja kan shue nënë. Po bashk me ty më is, kemo pak nue. Po ja ti sham urshë dinë të jelë buju kanë. Po par me të më se të të ka. E që të fëla sëllë të fjallë të buju ka. Po në të ti, po mërë ti një që pushka. Jëtë të një që këka buju shumë. Ona mushmusha, ona shkona mushona. Atë pëllë blitë kajnoj me si dërës dhe jodha. Aj si dërës dhe latrimi po bërteje. E matja si dërës kata dhaja rukjes dërde. Oshtë një lotin lasni ju në mjenje. Antë të hujba për shkreti ju mështë. Oj, jem një otit mërë kaj ofishenje. A për me shëllë të rësynë është kajtë në shpit dhe jetë. O, besër kanë synë në ome venje. E ma qërë dojke për synë në e oma. O, pëse nuk i ke më synë në me nëna. O, e keshe një kajtë në vitë jo koma. Thank you.
Yeah.
se zojo dalë, tja je gëndë, je në të. Gullak apo njën që të asë kundri? Po, po, veç, jo edhe qas mirë. Jo? Pa e se të nëjna ma mirë, tani. O, ko, ko, ku du të vinë resh mrena, ku du të me i atje mrena, ku shumë zonë. Po,
boj gjojnë shku, loj gjoj ruën si të në konda më që, në matin e reti si ju drejtu, që në gore dhe dhe gjoj në, o të grudë pjove dhe gusi, jemë beja të shuër e pojnë i të ti. Thank you.
Oh.